Gjyqtarja e procedurës paraprake Departamenti i Krimit Veteran ndaj Gjykatës Themelore të Prizrenit ka vendosur ndaj të pandehurve me inicialet ML nga fshati Cerian i Peshkopisë së Shqipërisë dhe me personin me inicialet KG nga Prizreni të i caktuar të masa e paraburgimit për shkak të dyshimit të bazuar se kanë kryer vepra penale trafikim me njerëz. Të pandehurit do të mbane para burgim në kozgjatje për një muaj, cili do të logaritet nga koha e ndalimit pra nga data 23 shkur 2016. Gjyqtarja e procedurës paraprake ka miratuar kërkesën e prokurorisë të melore të Prizrenit, e cila kërkoi mbajtjen e para burgim të pandehurve, njofton zëdhënësja e kësaj gjykate afër dita kicaj.